Mbrëm në ambiente de salës së Fakultetit të Arteve të Universitetit Shtetëror të Tetovës, në ndërtesën në Qendrën Kulturore në Tetovë në organizim të Kompanisë Ekolog dhe Universitetit Shtetëror të Tetovës, është përuruar vepra me poezie poetit të madh shqiptar Ali Podrimja, e përkthyer dhe përgatitur në shqipe frëngjisht nga përkthyesi Aleksandër Zoto. Në këtë promovim kanë marrë pjesë edhe akademikët Ali Aliu dhe Luan Starova. Ky është vëllimi i treti Ali Podrimjes i botuar në gjuhën franke. Do më thënë, është autor që me tre vëllime është prezentuar për paralizuesit frances. Nga biseda e sapo bërë me profesorin Aleksandër Zoto, në rrugë është edhe një botim tjetër i rëndësishëm në frëngjisht i poezisë Ali Podrimjes, gjithë një nën kujdesin e profesorit, që kësa jere një nga revistat, një revist prestigjioze letrare i kushton një numër të vetin poezisë Ali Podrimjes, që në vërtet do tjetë një vepër në vete. Peshërja kam bërë pyetjen vetes në Kosova, a e ka patur poetin e vet emblematik si që ka gjenë Kadareja për Shqiprin ose për Shqiptarët në përgjithësi. Duke e përcjell punën e Aleksandër Zotosit me veprën e me përmbledhjet me antologji, si i thot ai në mënyrë modeste të poezisë të Ali Podrimjes, më kjo është vepra e tretë, dhe i po bëhet me të rrethë një institucioni rëndësishëm i shqiptarëve, mund të artikulohet bota e Ali Podrimjes, e cila bëhet edhe një zë i rëndësishëm, me të cilin mund të identifikohet tragizmi i Kosovës. Poezia Ali Podrimjes ka ardhur në gjuhën frënge titulluar Viatik me një përkthim të Aleksandër Zoto, një mik i madh i autorit tashmë të ndjer. Për mua shtektimi i dhe përgatitja, domethënë, i botimeve këtyre botimeve që aq një çështje mjekësie sa edhe letrare, se u lidha nëpërmjet poetit të mikut përbashkët të Çrëm Basha me Ali Podrimjen kënë nga filimi viteve 80. Dhe më kujtojt, do t'ju tregoj së shpejt me fjallë të shkurtra, takimi im në Konë, kur vajti nështë iftuar nga pen klubi German në ndenjë në shtëpinë e Ajnërish Bëllit. Edhe aty vajta dhe bashkë kemi punuar për këthimin të përmledhës të ti buzëkjeshtë ka fazë, se ishin në të kohë në mes të zjarit. Ndryshe me datën 18 korik 2012, Ali Podrimja ishte zhdukur pasi kishte marrë pjesë në një festival prestigjios për poezi në Francë, pas kërkimeve të pareshtura të autoriteteve franceze. Më 21 korik 2012 u gjetë trupi i pajeti shkrimtarit.